E sot mja ka të bëj me jetën të uaj, ka të bëj me të nesërmen dhe me ditët pasaj. E ardhë mja që përëndia ka planifikuar për ju, nuk mund të jetë një qasje e rastësishme nda jetës. Mund të ndjeni të mbërthyër, për nuk kapse të jeni. Ndo është jeni të dekurajuar. ju, është koha të mereni me këta, dhe nëse ndjeni të pasikur, ju mund të gjeni qartësikë mund mos e dini që vjen më pas, por përëndje e di, a ish duke pritur për ju në të nesër me tuaj, kështu hidhni hapin e të dhe zbuloni pranin dhe qëlimin e përëndis për jetën tuaj. Filoni që sot, filoni që tani, është koha të ecni për para. është koha të ngrimi për mbire thana tona, të mposhtin frikën, të përbalemi me të ardhmen me besim, të triumfojmë bitë shkuarën, të frimzojme për realizimin e gjërave të mëdha, të shpallim trashegimin tonë, të shpallim fuqin e ti, dhe të shpallim premtimet e përëndis. Perëndia ka më shumë për ne. Nuk është koha të ndalemi, është koha të ecim për para. Gjin Hanson dhe Buri saj Stivi povestonin për vjetorin e tyre në një hotel të bukur në Bregdet në Santa Lucia. Një mëngjes, ata po ecin në rrugicën e mirëqënjës së hotelit. Një rrugit një 1600 metra me pajisje për ushtrime si paralele, një tra e kujlibri, madje edhe një ur të bërë militar. Në gjdo stacion, ata bënin ushtrime. Pasta i arritën të me militar, Stivi e kaloi me lehtësi, por Gjini hezitoi të kalonte. Gjithë shka shihja, thajo, ishin apsirat e mdha boshën anë, a ishtë mdha sa e që e gjithë këmba ime mund të futej nëse më rëshkiste këmba. Frika e pushtoi atë dhe ajo u zbrapsë dhe u largua e zemruar dhe e zhgënjur nga vetja e saj. Ditën tjetër, ajo dhe Stivi bën një udhëtim me një varg 7 metra gjatë. Ishte era e parë që Gjini lundronte dhe ajo ishte e gëzuar dhe e mahnitur, edhe kur varka ishte në ujëra të turbulluara. Marinar me përvojë drejtonin atë por Gjini e dinte se kjo aventur ishte shumë e rrezikshme se ura militar nga e cila ajo u largua një ditë më parë. Kështu ditën tjetër, Gjini dhe Stivi ecën përsëri në rrugicën e mirëqenies dhe këtë herë. Ajo tha, "Unë nuk thash asgjë, thjesht u ngjita në shkallë dhe guxova të ecja. Nuk u ndala ta shihja dhe të mendoja se si do të realizoja këtë." Thjesht pushova për një sekond mbi platformë. U kapa tek litarët dhe fillova të hidhja këmbët njëra pas tjetrës. Pa e kuptuar, unë e kisha kaluar dhe u ndjeva shumë më krenare për veten time. Shumë nga ne, të jemi të sinqertë, e mendojmë rrezikun si një situatë negative që duhet çmangur por rreziku është pjesë e jetës. Dhe është pjesë e madhe e besimit. Jo çdo rrezik ia vlen të ndërmerret, por nëse ju jeni të mbytur nga frika për ta menaxhuar mirë një situatë të caktuar, ju do të humbisni kështu mundësitë për të rritur. A keni bërë lojë të sigurt? Tepër të sigurt? Nëse përpara është drejtimi ku ju doni të shkoni, duhet të ndërmerrni disa rreziqe bazuar tek besimi. Të jemi sinqert, unë në vetën time, ndoshta do të kisha ndenjur shumë shpesh në anën e sigur dhe të mbrojtur. Por është një burë në Bibël i cili më frimzon të vazhdoj të hedh hapin dhe të ndërmarë rezike me sigurit të plot në përëndin. Unë jam i bindur se ju mund të ecni për pa frikën për të rezikuar nëse manifestoni frymën e tij. Ky burr është Kaleb. E njihni atë? Në këtë mesazh unë dua t'ju tregoj se si ky hero i dhjatës së vjetër la një trashëgimi guximi për ju, një shembull i fuqishëm i të rrezikuarit dhe ka pjesë fort pas hirit. Në librin e numrave, Moisiu dërgoi 12 burra, Jozueun, Kalebin dhe 10 të tjerë, si një trup pararoj për të njohur tokën e premtuar. Këta burra lanë sigurinë e fushimit e të tyre Kaluan lumin Jordan dhe hynë në Kanaan dhe misioni i tyre ishte të mbanin shënime për tokën, të vëzhgonin armikun, të studionin fortifikimet, të vlerësonin popullësin dhe të silnin informacione që do të ndihmonin mojësion, ndërsa planifikon të pushtimin e tokës që Zoti u kishte premtuar Izraelitve. Biblia në e tregon historin kështu. Kështu, ata unë gjitën pra dhe vëzhguan vendin e të sinit, unë gjitën për mes në Gevit dhe shkuan dherin Hebron, ku ishin pasardhës të Anakut. Qyteti Hebronit kishte qenë shtëpje e lashtë e Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, por tani aty banon të një fisë shumë i ligë luftëtarështë të mdhenjë, të njohur si pasardhësit e Anakut. Pamja e tyre, i kishte të mëruar këta agent, dhe këta agent me shpejtsim blodhen disa sheg dhe disa fish nga pemishtet e kananit, dhe dy prej këtyre burëve morën me vete një vile të madhe rushi, duke e mbajtur midis tyre me një shkop. Imaginoni gëzimin kur spiunë të këthyre në Kadesh Barnea, për misionin një deshën 20 dit, dhe askush nuk e dinte nëse ata ishin ende gjallë, dhe dit pas dit e rojet në kufite Izraelit, dhe prisnin për ta, ta një ata ishin këthyre, dhe të gjithi ishin shëndo mirë. Por si që dini, ata nuk ishin në një mendje, shumica e tyre donë të tjetonte në zonën e sigurt, Kështu le të flasim për ta dhe disa histori të tjera në këtë mesazh dhe të flasim se si të jetojmë në zonën e sigurt. I keni dëgjuar ndonjëherë këta emra? Shamua, Shafat, Igal, Palti, Gadiel, Gadi, Amiel, Setur, Nabi dhe Geuel, Unë si kam dëgjuar këta më parë, po ju, jo, sepse këta janë emrat e agendve që rëzikuan jetën e tyre në një mision spionajji dhe u friksuan dhe harruan të besonin të këpërëndia dhe ata u këthyen me një raportim negativ. Ata u dekurajuan dhe e friksuan popullin e Izraelit. Ata bura bën tri gabimet të të mërshme. Por edhe ne mund të bëjmë edhe vetë ato gabime, nëse nuk bëjmë kujdes. Ata ra në tri kurthe që ju dhe unë duhet i shmangi me gjdo kusht. Pikë së pari, ata maksimalizuan ku ndër shtarin. Asa në përqen të bëjmë këtë. Përëndia doj që ju të ecni një përpara i ka aventura, ka sfida dhe fitore, dhe pun shumë do me thënë se për ju, dhe ndërsa ju shihni një urën drejtës ardhmes, apo shihni litarët, apo hapsirat boshe me styre. Tek numrat 13, 10 agentët zmadhuan gjdo kërcenim që ata shihnin. Ata pan urën që përëndia kishte planifikuar për të ardhmen dhe pan vetëm apsirat boshe. Biblia në thotë, por njerëzit që kishin shkuar me të thanë, nuk mund të sulem i kundër këti populli, sepse është më i fort se ne. Kështu ata i paracitën një informacion të keqë për vendin që kishin vëzhguar duke thënë, vendi që kemi përshkuar për ta vëzhguar është një vend që i ha banorët e ti dhe të gjithë njerëzit që kemi parë në të janë njerëz me shtatë lartë. Përveç kësaj aty pamë gjigant, pasarë si të anaku rjedhin nga gjigantët, për balë të cilve na duke i se ishim karkaleca dhe kështu duhet të duke shima tyre. Ishin i prapë si ratë boshe, tek dhjetë agentët mos Ja, qëfar të thana ta? Numër një, nuk mund të sulemi kunder këti populli. Numër dy, a i është mëj fort se ne. Numër tre, ky vendi ha banorët e ti. Numër katër, njerëzit janë me shtatë lartë. Numër pes, njerëzit janë gjigantë. Numër gjashtë, janë pasardhës të anakut nga toka e gjigantëve. Numër shtatë, ne jemi si karkaleca në sytë tanë dhe atyre duhet u jemi dukur si karkaleca. Nëse sugjeroni të ecni për para njët, sidomos nëse synoni të jeni drejtuës, do t'ju duhet të mësoni se shdo të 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 rezikosh të jetosh me besim. Edhe drejtuësit më të shquar në histori duhet të mërnin këtë mësim. Ka rezike në ecjen për para. Nuk ka forcë të rhejse, pa forcë fërkimi. Në filim të luftës civile, asë një karrierë nuk dukej më e shkëllqyër se ajo e generalit George B. McClelland, disa e quonin atë Napoleoni i Republikës Amerikane. Lincoln i e bërja të komandantë u shtërisë Unionit dhe më vonë e gradojë atë si generali par drejtues i u shtërisë Unionit. McClellan kishte një pamje elegant e mikal, a i duke i si kur ishte zjedur nga një regjizor për atë rol. Por a i gjithashtu regullisht e mbivlerëson të numrin e armijgjve dhe zmadhon të kërcenimin dhe sa më shumë rritë e armiku në mendjen e ti, a që më pak sigurit të regon të ajin betej, a i shikhte apsirat boshe dhe jo litarin. Edhepse a i vazhdimisht organizonte dhe i përgatiste trupat e ti, rral kishte rastin që të luftonte. Kur luftonte, duke i sikur objektivit i ishte të shmang të humbjen dhe jo të fiton të betejen. Lincolni më në fund i shkroj me klelanit dhe i tha ati, nëse ti nuk do të përdorë shushtrin, unë do doja të merja hua për pako. A ju kujton kjo dhjetë agendët? Sa herë që ne krahasojmë veten me kundërshtarët tanë, në vend që të krahasojmë kundërshtarët me Perëndin, ne mund të kalojmë në një gjendje frike, sepse ky është modeli i jetën tuaj. Hapi i parë përpara është që ta dalloni këtë. Një nga gjërat që bëjmë kur ne refuzojmë të rrezikojmë, kur ne përpiqemi të mos u në vend që të fitojmë, është se maksimalizojmë kundërshtarët. Numër 2, ne minimizojmë mundësitë ndërsa 10 spionët maksimalizuan kundërshtarët, ata gjithashtu edhe minimizuan mundësinë e jashtëzakonshme që Perëndia u kishte dhënë. Ata kishin një perceptim të mjegull të asaj që përëndia kishtë në plan për ta. Ata besua në zemër të tyre se përëndia po i qonë të drejtë shkatrimit dhe mos besimi tyre ishtë të njitës. Mund të ledzoni edhe vetë këtë tek numrat kapitulli 14. Atere tërë asambleja ngriti zërin dhe filoj të bërtasë, dhe atë natë populli qau dhe të gjithë bitë Izraelit murmurisnin kundër Mojsiu dhe Aronit dhe tërë asambleja u tha atyre si kur të kishim vdekur në vendin e Egjiptit ose të kishim vdekur në këtë shkretë të tjërë pse Zotin a qonë në këtë vend që të bijem nga goditja e shpatave gratë dhe fmije tanë do të bëhen pre armikut a nuk do të ishte më mirë për ne të kthehemi në Egjipt? Perceptimi e tyre për Zotin do të ishte e qesharak po të mos ishte e ka ishtë pas gjithë asaj që Zotë i kishtë bërë për ta. A i kishtë e qliruar nga sklavëria, a i kishtë e ndarë ujrat e detit kuqë për ta. A i kishtë shëqyruar me një redhe me zjarë, a ju kishtë e dhenë ligjin e ti, a ju kishtë e dhenë ujë dhe ushqim në shkretë të tjërë, kishtë e premtuar ti bënde një kom të madhë në një to ku bëron të dhe mjaltë. Dhe ta i arruan shumë shpejt i gjitha këto. Kur ne harrojmë bekimet që përëndia ka siguruar për ne në të shkuarën, kemi prirjen të minimizojmë aftësinet i për të në drejtuar në tardmen ne mund kemi edhe frik nga ardhmja, ku mendojmë se përëndia po në drejton. Kështu, do të jemi saksisht ati ku djallin adoh, a do, a i na vë në një vend ku i shmangim rëzikjet dhe bëjmë lojtë sigurt. oh, ne, besim pakët. Ajo që unë po them është kjo, ets një për para, me siguri dhe me kurajo, dhe bë një punën që përëndia ka të për ju. Mos e maksimalizoni kundër shtarin, mos i minimizoni mundësitë, sepse nëse bëni këtë, ju do të rrezikoni objektivin. Në mosbesimin e tyre, burra dhe gra, izraelitët hodhën poshtë ardhmën e fuqishme dhe të çmuar që Zoti kishte për ta. Veprimi i tyre i mosbesimit rebel shkaktoi një ndëshkim të tmerrshëm. Së pari, ndëshkimi që sollën një raport të keq tek populli i Perëndis, është përcjell përmes dy fjalive të ashpra. E para, 10 burrat që bënë raportimin e keq, u vranë menjëherë nga një plagë. Numrat 14. Njerëzit që Mojsiu kishte dërguar për të vëzhguar vendin. Pas kthimit të tyre e kishin shtyrë tër asamblen të murmuriste kundër duke paraqitur një raport të keq për vendin. Ata njerëz që kishin përpiluar raportin e keq për vendin vdiqën nga një plag përpara Zotit. Por Josueu, biri i Nunit dhe Kalebi biri i Efunehut, mbetën të gjallë midis gjithë atyre që kishin shkuar të vëzhgonin vendin. E dyta, jo vetëm që burat që bënë raportimin në vdicën, por edhe njerëzit që e dëgjuan raportimin dhe i besuan, unë dëshkuan gjithashtu. Dëgjoni numrat 14, 29 dhe 30. Ku foma tuaja do të bje në këtë shkretë të, të tjërë, ju të gjithë që jeni registruar, nga mosha 20 vjetë që lartë dhe që keni murmuritur kundër meje, nuk do të hyni me siguri në vendin ku Betova se do të banoni me priashtim të kalebit birit të jefunehut dhe të Jozueut, birit të Nunit. Duhet t'ju bëj një pyetje, so cili është kanani juaj? Qfar do përëndia që ju të vendosni? Qfar do a i që të zotroni? Qfar do përëndia që ju të realizoni për të? Mos besimi i pengon mundësi tuaja dhe e rezikon objektivin tuaj. Kështu, letë vazhdojmë të rokim momentet që përëndia siguron për ne me një mahnitje prej fëmije. Nëse përëndia e ka thënë, unë e besoj dhe kjo është e vendosur dhe unë dhë të bëjëtë. Si të jetoni jetën në zonën e sigurt. Kështu, letë flasim të njëse si të rezikoni jetën në zonën e besimit. Kjo në qënë përsërit të kalebi, A i dhe Jozue u përfajsojnë opinionin e minorancës, midis e gjendve. Kalebi u ishte përgjëruar njerëzve. A ju tha letën gjitemi me njëherë dhe ta pushtojmë vendin, sepse këtë mund ta bëjmë me siguri. Imaginoni zemrimin e Kalebit, kur i gjithë kombi u lëriti ndërsa i foli. Por Zotit dëgjoj, dhe ndërsa dekadat kalonin, një nga një të gjithë Izraelitët e plakur vdichen dhe trupat e tyre mbetën në shkretë të tjër. Ma dje dhe Mojësiu i plakur zbriti nga mali pisgah dhe vdiq. Jozueu dhe Kalebi ishin të mbijetuarit e vetëm të brezit të tyre. Kur erdi dita për të drejtuar Izraeli në tokën e premtuar, ata ishin po aqë të rinjë në shpirt sa qishin edhe 20 vjetë më parë. Jozue o zvëndsoj Mojsiun dhe drejtoj Izraelitët matan lumit Jordan drejt tokës së Kanaanit dhe ndërsa ledzojmë për mes libri të Jozueut, do të shojmë pushtim pas pushtimi dhe fitore pas fitoreje. Dhe pas i hapim Biblion të kjozueu kapitulli 14 dhe këtë do të kojmë për sëri aty njeri tim të preferuar Kalebin. A i bëri një ultim të takon të mikun e tit vjetër, a gjentin bashkë me të, Jozueun, dhe jasë e qëfar i tha ati, A i tha, ti e djetë e që Zoti i tha Mojsiut, njëri u të përëndis lidhur me mua dhe me ty në Kadesh Barnea. Unë isha 20 vjeç kur Mojësiju shërptori Zotit më dërgoj në Kadesh Barnea për të vëzhguar vendin. Unë i paracita një raport ashtu si që më thoshtë e zemra. Ndërsa, vëlezërit e mi që kishin ardhur me mua, e shkura juan popullin, unë do qa plotësisht Zotin për tim. A të ditë Mojësiju bëri këtë betim toka që ke shkelur me këmbë do tjetë trashgimia jote dhe e bive të tu për gjithë një, sepse ka ndjekur plotësish Zotin për ndin tim. Tanimi me kalimin e viteve, besimi i kalibit ishte rritur, mendja ti ishte emprekt, shpirti ti ishte i fort, dhe entuziasmi ti ishte si një fëmije. Premtimi i përëndis ishte ende pasionis zemrës të ti. Unë besoj se ka katër arsye për këtë dhe ato në ndihmojnë të kuptojmë se qfarë përfshiet në tjetuarit e një jete me rëzikë. Nëse nuk më banimend as gjë nga këto që unë pëthem sot, më mend këto katër gjëra, sepse këto janë qelë si që ju të bëni një jetë i ashtë zonës së sigurt. Së pari, ata që rezikojnë janë të gëzuar për jetën e tyre. Arsye e parë ka të bëjë me gëzimin e Kalebit. Ai i tha Josueut, Dhe ja tani Zoti më ka ruajtur gjallë, siç e kishte thënë Këto 45 vjet që kur Zoti i tha këto fjalë Mojsiut, ndërsa Izraeli endej në përshkret të tirë dhe ja sot dëgjoni këtë, sot u bëra 85 vjeç, por sot jam akoma i fort si ditën që Mojsiu më nisi. Me fjalë të tjera, Kalebi tha jam 85 vjeç, por ndihem si 20, sepse kam të njëjtën energji, të njëjtin entuziazëm, të njëjtin gëzim për jetën që kisha edhe 45 vite më parë. Psikologu K. Redfield Jemison shkroj këto fjalë, gëzimi në mbartë në vende ku ndryshe nuk mund të shkojmë, për gjatë savanës, deri në hënë, në ndezë imaginatën. Për mes kënajsive të ti, gëzimi në josh nga vendet e zakonshme dhe humori i qetë dhe pas fitores të korave, zbulimit të një ideje të re apo vendit pa njohur, a i në jep arsye të forta për të ecur për para edhe një her tjetër. Ky është një përshkrim për Kalebin me istëmi dhe shpresoj ti jetë edhe përshkrimi për ju. Ës shumë e vështirë të ecësh përpara pa këtë lloj zelli të gëzuar për jetën që kalebi kishte. I njëjti zell i gëzuar është edhe në dispozicionin tuaj dhe timin. Për mua, pyesni ju. Po, për ju. Ju nuk mund ta humbisni magjnitin e adhurimit, jetën e mbushur me premtime që Krishti vdiq ti u jap ju mund t'i kërkoni përëndis gëzim, ju mund të zgjidni të jenit gëzuar një jetë bazuar t'ek premtimet e ti. Kjo s'ka të bëj me n'gjalljen e emocioneve tuaja, ka të bëj me të thënit zot me ndihmën tënde. Unë do t'jem si Jozueu, unë do t'jem si Kalebi, jo si dhjetë të tjerët që u këthyen nga kënaani. Kështu ata që rezikojnë janë të gëzuar për jetën e tyre. Numër 2, ata janë të lumtur për të ardhmen e tyre. Kalebi i tha Josueut, prandaj ma jep këtë malë për të cilin foli zoti atë ditë, sepse ti vete dëgjove atë ditë që aty ishin anakimët dhe kishte qytetet më dha dhe të fortifikuara në rrasë se zoti do tjetë me mua, unë do t'i dëboj ashtu si ka thënë zoti. Tani nuk e di nëse e kuptone atë që pëndodhë këtu, por Kalebi ka shkuar të këdrejtu e si ti dhe ka kërkuar punën më të vështirë për pushtimin e tokës. Kur e ledzoj këtë, Unë duhet të thrasë me të madhe, po! Në moshën 85 vjetë, Shkalebi ishte gati të mërë vendin në kodër, të zbus të tokën, të siguron të trashgjimit për ershme për fmijit e ti. Këtu ka ditë shka që nuk duhet të humbisni. Në fillim të mesajit, unë ju tregova për Hebronin, dhe që a i ishte shtpje e lasht e Abrahamit, Isakut dhe Jakobit. Por tani a i ishte banuar nga një fisë si keqë luftëtarës të mdhenjit, të njohër si pasardhës të anakut. Pamja e këtyre luftëtarëve i kishte tmerruar 10 agentët jo besnik, dhe i kishte bërë të ndiheshin si karkaleca krahasuar me armikun. Kjo pjesë e territorit, siç ishte marrë ende nga Izraeli, ishte e pazotruar e pa deklaruar, dhe gjigandët i kishin trembur të gjithë. Të gjithë përveç Kalebit, i cili në fakt tha, "E dua atë vend si trashëgimin time, dhe jam gati të përlesh me këta gjigant të frikshëm, më lër të luftoj." pavarësisht moshës apo rrethanave tuaja, pavarësisht kodrës që duhet të ngjiteni, pikërisht ky lloj entuziazmi është ai që ju shtyn përpara. Jessica Long ishte një foshnjë një jetime nga Siberia, e lindur me hemimeli fibulare. Ajo nuk kishte fibula me fjalë të tjera kyçe, thëmbra dhe shumicën e kockave të këmbës. Por pas shumë lutjesh, një çift i krishterë nga Baltimora, Maryland, Steve dhe Beth Longu, e adoptuan atë kur ajo ishte 13 muajshe. Disa muaj më vonë, këmbët e Jessica's ishin të prera nga gjunjët e poshtë. Ndërsa rritej, ajo s'mund bënte gjërat që fëmijët e tjerë bënin. Por ajo mësoi të notonte, pa përdorur proteza në pishinën e gjyshërve të saj. Në moshën 10 vjeç ajo u fut në skuadrën e notit, Në moshën 12 vjecë, ajo fitoj 3 medaliari në lojrat paralimpike në Athinë në 2004. Dhe që atëhere, ajo ka garuar në 3 lojrat të tjera paralimpike, dhe numri i medaljeve të saj është 13 ari, 6 argjendi dhe 4 bronzi. Ajo është një nga garuaset me më shumë medalje në Amerikë. Ajo tha unurita në mënyrë në duhur, por përsëri duhet të pranoja vetë krishtinë. Përfundimisht vendosa se doja t'ja jepja Jezusit zemrën time dhe ishte vendimi më i mirë që kam marrë ndonjëherë. Dhe ajo ka disa këshilla për ne. Besoni se jeni për të aftë për gjëra të jashtëzakonshme dhe që Perëndia ka një plan për çdo individ. Duhet të përqafoni atë që Perëndia ju ka krijuar të jeni. Tani unë shoh këmbët e mia dhe mendoj për gjithë njerëzit që kam mundur të prek, nga që Perëndia më ka bërë në këtë mënyrë. Përqafoni atë që jeni, shkëlqeni dhe kurrë mos i dorën nga ndrat tuaja. Gjesika këthe në kokën me mirë njohje, por fokus i saj është e ke ardhme, unë jam e gzuar për atë që vjen më pas, i tha jo një gazetari. Dikush ka thënë, nëse mund të gzuoni për të ardhmen, e shkuara nuk do të ketë rëndësi. Edhe tani kur duket se bota është duke u shkatruar, kur paniku dhe pandemit globale janë biseda e ditës, kur ekonomia e jonë është e pasigur dhe besimi ynë po sulmohet, edhe tani, veqa në tani, ju duhet të shihni për para në hapin tjetër që përëndia ka për ju. Kalebi nuk i përdori flokët e thinjur që të lërgon të peshen e rënd. A i kërkoj një sfit të denjë, sepse a i kishtë urtsin të dinte, se pas një punët të fuqishme, vjen edhe një shpërblimi fuqishëm. Me fjalë të tjera, rëzoni një gjigand dhe ju do të bëheni vetë një gjigand. A i ende kishte vizion për të ardhmen dhe për këtë arsye realizoi fitoret më të mëdha të jetës së tij kur ishte në moshën 85 vjeç. Ata që rrezikojnë janë të gëzuar për jetën e tyre. Ata janë të lumtur për të ardhmen e tyre dhe ata janë për entuziast për detyrën e tyre. Siç mund ta shihni, Kalebi ishte entuziast për detyrën e tij. Jozueu dhe Izraelitet s'kishin pasur sukses në largimin e pushtuesve të këqi nga pjesa me madhe tokës së premtuar. Puna ishte pa përfunduar, por Jozueu 15, vargu 14 thot, dhe Kalebi lebit dë boj që andej tri djemë të anakut, Sheshain, Ahimanin dhe Talmain, pasardhës të anakut. Kalebi bëri saktësisht atë që ju tha dhe i e bëri me njëherë. Kjo është një nga ato historisë suksesi sekretit cilave nuk është sekret a i thjesht të bëri punën me fuqin e Zotit. Ky është entuziazëm. Sot, shërbesat e moment vendimtarë mbulojnë globin për shkak të mundësive dhe aftësive të transmitimit në të gjithë botën. Shumë nga meritat teknologjike shkojnë për Zotin Eduard Appleton, zbulimet shkencore të të cilit i dhan çmimin Nobel më 1927. Kur e pyetën për sekretin e realizimeve të tij të gjata, ai tha, "Ishte entuziazmi." Unë rëndis entuzjazmin, ma dje përmbia fëtësin profesionale. E dini që fjalla entuzjazm vjen nga fjalla greke që ka në mes përëndin, entheosizm, u kryua për të përshkruar zelin e të kryshterve të hershëm. Kur ne kemi përëndin e gjithë energjisë brenda neshë, ka një burim fuqie që është si një reakcion atomik në zemrën tonë. Ata që rëzikojnë, janë të gëzuar jetën e tyre, Ata janë të lumëtur për të ardhme në tyre, ata janë entuziast për detyre në tyre, dhe ata janë energjik për përëndi në tyre. Dhe kjo në këthen pas në finalizimin e histori son. Vetëm energjia e përëndis, brenda nesh, mund të vazhdoj të nëndzis për para, drejt vullnetit që përëndia ka për jetën tonë. Historia e jetës së kalebit të regohet vetëm në 30 vargje në Bibëlë por gjasht herë në këto 30 vargje, në ashtë dhënë sekreti i jetës e ti, një jetë e mbushur dhe që ndërmer rëzike. Unë duat t'i vini këto për para jush, unë duat t'i shihni këto, është shumë e qartë, është vërtet jashtë zakonisht e dukshme dhe jashtë zakonisht e fuqishme. Vetëm 30 vargje dhe në këto vargje, gjasht herë në thuhet, Sekreti i Kalebit, dhe duhet ju them diçka, kur të shihni sekretin e Kalebit, do të gjeni sekretin për jetën tuaj. Ja ku janë vargjet. Por shërbëtorin tim Kaleb, duke qenë se veproi i shtyr nga një frym tjetër dhe më ka ndjekur plotësisht. Sepse ata nuk më kanë ndjekur plotësisht me përjashtim të Kalebit, birit Jefuneut, i quajtur Kenizeu dhe Jozueut, birit të Nunit, sepse këta e kanë ndjekur plotësisht Zotin. Ligji për të rirë një, me preashtim të kalebit birit je funeut, a i do të asho, a ti dhe bive të ti do të tua i tokën që a i ka shkelur, sepse i ka shkuar pas Zotit plotësisht. Jozue u 14. Unë do që a plotësisht Zotin për tim, a të ditë mojësiu bëri këtë betim, to që ke shkelur me këmbë do tjetë trashgimia jote dhe bive të tu për gjithë një, sepse ke ndjekur plotësisht Zotin përëndin tim dhe Jozueu 14.14. 14. Për këtë arsye hebroni broni kam betur prone e kalebit birit e jefunehut. Kenizeu, deri në dit në sot me sepse a i kanë djekur plotësisht zotin përëndin e Izraelit. Nëse nuk e kuptuat në zërim, frazën kyqe në këto vargje nuk pa më të gjoni. Kalebi ndoqi plotësisht, a i ndoqi plotësisht, a i ndoqi plotësisht zotin e ti, kura i shte 85 vjeqë. Brezi ti kishte equr dor nga shpresa e kishte vdekur, por Kalebi ende kishte një zjarë të ndezur në zemrën e ti. A i donë të ende të rezikon të jetë në ti, në punën më të madhe të mundshme, që përëndia mund të jepte. Që fa reziku, po ju kërkon përëndia që ju të ndërmerni, ndërsa e ceni për para? Unë duhet ju themë sinqerisht, se nuk mund të e ceni për pa para, rezikuar, Vullneti i ti për ju nuk është rehati toksore, por guximi hyjnor. Është guximi përball kundërshtive, është guximi përball ndryshimit kulturor, është guximi kur përballeni me të panjohurën. Perëndia kurr nuk do të zgjedhë sigurinë për ne, nëse kjo rrezikon domethënien. Perëndia na krijoi të llogarisim dhe jo të llogaritemi. Kjo është koha juaj për të ecur përpara. Kjo është koha ime për të ecur përpara. Jashtë në zonën e sigurt, drejt zonës së besimit duke ecur për para. Falemdirit që më ndoqet sot këtu në moment vendimtar. Sa më shumë të studiojmë shkrymin, aq më shumë e kuptojmë se përëndia ju një dashur dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithse cilin prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje dhe të sigurohoni që të kaloni përjetësin me krishtin, Ju thjeshtë duhet të pëndojni për mëkatin të uaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit të bëhet zoti dhe shpëtimtari uaj. Nëse e keni hedhur këta hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin të uaj me të krishterë të tjerë në një shërbes të besuashme apo në një kishë lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin të uaj. Përëndia ju bekoft dhe unë prest ju shosërish në programin artëshëm pikërisht këtu në moment vendimtarë.